Kryeministri Edi Rama është përplasur me deputetin demokrat Dashamir Shehi pas një batute të bërë në kuvend për qepën dhe rakin, teksa fliste për çështjen e koncensioneve në shëndetësi. Duke ju referuar pajisjeve të sistemit shëndetësor shqiptar, Rama tha se ato ishin të kohës së qepës. Në vazhdim, kryeministri aludoi për deputetin demokrat Dashamir Shehi, të cilin e cilsoi si specialist të fushës, pasi përmendi qepën dhe rakin. Laboratorët e analizave në Shqipëri janë të kohës së qepës, për qepën, së është dashi këtu, pyeteni se ç'është koha e qepës, që dashi e shuante me raki. Dhe sot, s'ka asgjë të pishraki, më unë stajgjë, unë po them të pyesin specialistin. Nga ana tjetër, deputeti i Partisë Demokratike nuk ka qenë i pranishëm në sallë në momentin kur ju adresua kryeministri. Dashamir Shehi ka marrë fjalën në kuvend disa orë më vonë, ku pas komenteve në lidhje me projekt buxhetin e vitit 2018, i ka kthyer përgjigje edhe kryeministrit Edi Rama. Jo turshë, jo qepa, jo rakia. Unë u bëra 60 vjetë, kam 6 herë në këtë sallë. Nuk kam përmend një kolegu nga këtë punë. Këtë bëm vetëm një halabak. Unë vërtet mund ta kem pinë një gotë lash, një gotë verë, shumë mirë atje. Po drogë nuk kam marrë në herë. Drogë nuk kam përdorë në herë në këtë shtetë. Kjo është një turpi madhe, turpi qofti ju që nuk reagoni. Gjatë fjalës së tij, Shehi kërkoi që projekt buxheti i vitit 2018 të përqendrojë më tepër ndërhyrjen në ndihmë të bujqësisë, kreditimin e biznesit të vogël e të mesëm dhe ndihmën ndaj çifteve të reja në blerjen e banesave si një masë për parandalimin e largimit të tyre jashtë Shqipërisë.